Si quhen? Etnor Alushi. Banoj në Fushë Krujë, Halil. Kënë kanë ndjekur makinën mbrëm, nuk e di marrën dy pajizat që kështu ka qenë. Edhe unë si kam bërë hake hile kujt, për shembull me pas nga tresa gjona, nuk i kam njeriu, e kupton. Tashi nuk e di, vetëm shteti mund ta zgjidhë këtë problem. Makina nga se ka marrë flakë? Se di, makina vetëm benzinë, se ku i hedh shumë ujtin, në kupto hapte flaka, shpërthej. Është me lënë djegës me Me lënë djegës, po. Kur ndodhi ngjarja ju ku ndodhesh? Në gjumë, gjithë familje gjumë. Kështu që, ku gretëm, shofim, kishte marrë mrejna më kërin, pastaj vazhdoj të marrë komplet. Kaq. Ju keni konflikte apo probleme? Jo, as konflikte, as probleme, asnjë. Thjesht se di. Ma keni dyshime? Nëse? Jo, as dyshime, as i gjë, nuk e di, s'kam dyshime. Nuk e kuptoj as vetë, se nga erdhi kjo.